pata privilegjin të pres sot në takim kolegët gjerman dhe francez, të cilët i falenderova për bashkëpunimin e drejtanishëm me Ministrinë e Punëve të Brendshme në mënyrë specifike me Policinë e Shtetit, ashtu siç informova edhe për rezultatet e drejtanishme në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Dhe siç i sigurova se statusi i vendit kandidat për vendin tonë nuk është motiv për eufori, por është motiv për më shumë përgjegjësi dhe nxitje për rezultate solide në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Dhe gjithashtu, i kërkova që në rrugën e hapjes negociatave të Shqipërisë të kemi mundësinë të shfrytëzojmë ekspertizën e përbashkët në mënyrë specifike për kapitullin 23 dhe 24. I informova gjithashtu kolegët për reformën e kuadrit ligjor që ka prezantuar Ministria e Punëve të Brendshme në Parlament dhe që është sot në shqyrtim në Parlament. Siç shkëmbyen pikpamjet lidhur me sfidat e përbashkëta dhe domosdoshmërinë për të forcuar bashkëpunimin ndërmjet agjensive ligjzbatuese për të pasur rezultate solide në luftën kundër krimit organizuar, korrupsionit dhe veçanërisht korrupsionit elitar, dhe pa tjetër në çështjen specifike të migrimit palishëm dhe azil kërkuesve. Ram dakord me të dy kolegët për të ngritur një grup specifik pune me ekspert, të cilët do të bashkëpunojnë ngushtësisht, veçanërisht për të ngritur kapacitetet e byros kombëtare të hetimit, në mënyrë që të kemi hetime efektive në luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Ndërkohë informova dhe kolegët për masat konkrete që janë marrë nga Ministria e Punëve të Brendshme, nga Qeveria në tërsi dhe nga Policia e Shtetit, luftën kundër trafikimit qenieve njerëzore dhe migrimit palishëm. Ndërkohë Shqipëria ka në listën e fundit të renditjes nga Departamenti Amerikan i Shtetit ka dalë nga lista e zeze vendeve me probleme serioze trafikimin e qenieve njerëzore, por edhe ky është një motiv i shtuar dhe nxitje më shumë për të punuar bashkë me kolegët për të pasur rezultate dhe hetime efektive në luftën kundër trafikimit qenieve njerëzore dhe migrimit të palishëm. Dhe njëherë ram dakord që grupi ekspertëve ndërmjet të tre agjensive të zbatimit ligjit do të marrin shqyrtim fushat konkrete të bashkëpunimit në mënyrë që kapacitetet e byros kombëtare të hetimit të forcohen për të pasur rezultate konkrete dhe solide në luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Monsieur le ministre de l'Intérieur, messieurs les ministres de l'Intérieur, mesdames, messieurs, je voudrais tout d'abord dire à mon tour le très grand plaisir que j'ai d'être ici, à votre invitation, en présence de mon collègue ministre de l'Intérieur allemand, Thomas de Maizière, avec lequel nous avons pris l'initiative de ce déplacement. Zoti ministre, të dashur gazetar dhe pjesëmarrës, jam shumë kënaqur të jem sot këtu së bashku me ministrin zotin Lamazière në këtë konferencë shtypë. Nous avons pris l'initiative de ce déplacement en même temps que nous répondions à une invitation de notre collègue albanais avec la volonté de faire en sorte que nous puissions renforcer nos relations de partenariat
au moment où l'Albanie vient d'obtenir le statut de candidat, ce dont nous souhaitons la féliciter chaleureusement. Së bashku me kolegun tim gjerman, ne u përgjigjëm pozitivisht ftesës që na bëri ministri shqiptar për të bërë një vizitë në Shqipëri me qëllim që të përforcojmë, të konsolidojmë marrëdhëniet mes tre vendeve tona në fushat tona respektive. Gjithashtu duhet të nënvizoj se kjo vizitë po zhvillohet në një moment shumë të rëndësishëm për Shqipërinë, atë të marrë së statusit të vendit kandidat, gjë për të cilën unë ju bëj përgëzimet e mia më të ngrohta. Nous allons donc ouvrir la discussion sur les chapitres 23 et 24, c'est-à-dire sur l'ensemble des questions qui touchent à la justice, aux questions de police, de lutte contre le crime, d'immigration. Ce sont ces sujets dont nous avons, comme vient de le dire le ministre à l'instant, plus particulièrement parlé. Së bashku me ministrin kemi folur, me dy ministrat kemi folur për çështjet që kanë të bëjnë me kapitullin 23 dhe 24, pra pikërisht me drejtësi, me luftën kundër kriminalitetit, korrupsionit, kalimit, migrimit të paligjshëm, gjë për të cilat edhe ministri vuri theksin. Sur la question de la criminalité, qui est une question qui ne connaît pas de frontières et qui nous lie les uns aux autres avec la même ambition d'aboutir pour assurer la sécurité de tous les ressortissants de l'Union européenne, nous devons réunir deux objectifs indispensables et complémentaires. Une action forte sur le plan intérieur pour lutter contre le crime et toutes les formes de crime organisé, mais aussi développer les coopérations entre nous, puisque beaucoup des actes qui se produisent sur nos territoires trouvent leurs origines parfois dans l'organisation de filières par-delà nos frontières. Si je dis que la criminalité est un phénomène qui n'est pas confié, dhe për t'i bërë ballë këti fenomeni, duhet pikërisht që duhet që gjithë së bashku të bashkëpunojmë dhe të plotësojmë dy kushtet e domosdoshme dhe komplementare njëri me tjetrin. E para është një aksion ose një veprimtari në planin e brendshëm, në luftën kundër kriminalitetit dhe krimit dhe trafikut që krimit organizuar, por edhe një bashkëpunim i ngushtë mes partnerëve ndërkombëtar, gjë e domosdoshme për të fituar këtë luftë. Pour ce qui concerne la lutte contre les organisations internationales et européennes du crime, nous avons décidé d'agir ensemble, de renforcer nos coopérations, qu'il s'agisse de la lutte contre le trafic de stupéfiants qui prend son origine au sein de l'Union européenne et développe ses réseaux partout dans nos pays. Il nous faut améliorer la coopération entre nos forces de police, développer des expertises communes, créer les conditions de l'échange d'informations. Nous savons la détermination de l'Albanie à lutter contre ces réseaux de trafiquants, comme en témoigne l'opération récente qui a été conduite ici, de démantèlement d'une filière depuis longtemps organisée. Nous avons décidé sur ce sujet de la lutte contre les stupéfiants de dire ensemble. Për sa i përket bashkëpunimit evropian dhe ndërkombëtar, ne kemi vendosur të bashkëpunojmë së bashku, kryesisht dhe pikërisht në luftën kundër trafikut të drogës. Është një fenomen shumë i rrezikshëm dhe shumë shqetësues për vendet e Evropës, i cili fillon në vend në Europë dhe ka degët e saj në të gjithë, prapët pasaj në gjithë hapësirën e Bashkimit Evropian. Ne e dimë shumë mirë përpjekjet që ka bërë Shqipëria shqiptare në luftën kundër trafikut të drogës dhe shembulli i fundit është operacioni bërë në Lazarat, pra njohim mirë vendosmërinë e qeverisë shqiptare për të luftuar këtë fenomen. Dhe kemi vendosur së bashku të bashkëpunojmë dhe të mbledhim gjithë forcat tona në luftë kundër këtij fenomeni. Et comme l'a indiqué notre collègue le ministre Tahiri à l'instant, nous sommes désireux de mettre en place les moyens d'expertise communs dont nous avons besoin pour être efficaces ensemble. L'Allemagne et la France seront aux côtés de l'Albanie dans ces efforts. Si je t'ai dit, Zoti Ministre, ne kemi rënë dakord që të vendosë të bashkojmë së bashku ekspertizat tona reciproke të Francës, Gjermanisë dhe Shqipërisë në mënyrë që të bashkojmë mundësitë dhe mjetet tona në luftë kundër këtij fenomeni. Nous avons aussi la question du trafic des êtres humains qui conduit des filières organisées de l'immigration clandestine à pousser sur les chemins de l'exode des mineurs, des familles, en leur promettant des choses que les pays de l'Union européenne ne sont pas en situation ni désireux d'offrir face à des ressortissants d'un pays au sein duquel la démocratie s'est durablement installée. Pastaj është
fenomeni i emigracionit dhe i trafikimit të qenieve njerëzore. Kemi të bëjmë me rrjetet të organizuar të trafikut të qenieve njerëzore, të cilët dërgojnë drejt vendeve tona, perspektive, të mitur, familje, gra, duke i premtuar gjëra të cilat vendet tona nuk kanë mundësinë dhe nuk duan të sigurojnë për qytetarë që vinë nga vende me një demokraci të konsoliduar siç është Shqipëria. Nous sommes résolus à lutter contre ces filières de l'immigration illégale. Nous le ferons ensemble. Nous le faisons déjà en France et je tiens d'ailleurs, compte tenu du fait que l'Albanie est classée parmi les pays sûrs, à envoyer le message qu'il est inutile de fonder de faux espoirs quant à l'obtention d'un asile massif en France. Et ceux qui incitent les ressortissants albanais à s'engager dans cette voie les trompent cruellement. Ne jemi të vendosur të luftojmë së bashku kundër këtij fenomeni, kundër rrjeteve të trafikimit të qenieve njerëzore. Me kod të Shqipëria është vendosur në listën e vendeve me origjinë të sigurt, gjë që gjithë shqiptarët duhet ta dinë që është nuk është e mundur të emigrohet në Francë dhe përgjigjja jonë do të jetë e fortë ndaj gjithë këtyre rrjeteve që i bën njerëz të shpresojnë me kod në një emigrim të paligjshëm. Sur tous ces sujets, nous sommes donc aux côtés de notre collègue ministre de l'Intérieur et de son gouvernement pour faire en sorte que les progrès s'approfondissent, qu'ils soient possibles et que nous puissions ensemble faire œuvre utile dans l'intérêt de l'Europe, de son approfondissement, dans le partage des valeurs qui nous sont communes. Mi këto tema ne duhemi afër qeverisë shqiptare, ministrit të kolegut ton të ministrit të brendshëm, në mënyrë që të japim ndihmën ton që Shqipëria të vazhdojë procesin e saj të integrimit evropian dhe të njohë se vlerave mbi të cilat bazohet Komiteti Evropian. Je tiens pour conclure à remercier très chaleureusement notre collègue pour son hospitalité, pour sa détermination à réussir les nombreux challenges dans lesquels il s'est engagé avec beaucoup de courage, beaucoup d'audace et une très grande et belle détermination. Gjithashtu duhet të falenderoj kolegun ton për mikpritjen e tij shumë të përzemërt dhe t'i uroj suksese në punën e tij, në të cilës dhe sfidat e tij, të cilat po i përballon me kurrajë, guxim dhe me shumë vendosmëri. Ja, lieber Kollege, lieber Bernard, wir sind zusammen nach Albanien gekommen, um gemeinsam Albanien zu sagen, dass wir uns freuen, dass Albanien den Kandidatenstatus für die Europäische Union hat und um zu unterstreichen, dass wir Albanien dabei als Partner unterstützen wollen. Të dashur kolegë, dashur Minister Tahiri, dashur Minister Bernard, ne erdhëm me gëzim në Shqipëri edhe për të përcjell gatishmërinë dhe shprehjen tonë për të ndihmuar Shqipërinë, sidomos në këtë periudhë mbas marrjes së statusit. Das ist ein harter Weg, das ist ein anstrengender Weg. Kjo është një rrugë e vështirë, është një rrugë e gjatë. Aber das Ziel lohnt sich. Por ja vlen për objektivin që i kemi vendosur vetë. Zu diesem Weg gehört auch der Kampf gegen Korruption, gegen organisierte Kriminalität und gegen illegale Migration. Dhe padyshim që në këtë rrugë bëjnë pjesë edhe objektiva tona lufta kundër krimit, lufta kundër korrupsionit dhe trafikut të qenieve njerëzore. Und jetzt möchte ich noch einmal eine persönliche Bemerkung machen. Më lejoni që të bëj një sugjerim timit. Es ist für eine Regierung nicht schön, darüber zu sprechen, dass es im eigenen Land Korruption gibt. Sigurisht që për një qeveri nuk është e këndshme të dëgjoj që në një vend, në vendin e vet, ka korrupsion. Dass die organisierte Kriminalität stark ist und illegale Migration durch Schmugglerbanden organisiert wird. Dhe që edhe krimi i organizuar ekziston dhe që bandat e ndryshme organizojnë dhe përcjellin njerëz nëpërmjet trafikut të qenieve njerëzore. Aber manchmal ist es nötig. Por në disa raste kjo është e nevojshme. Und dass diese Regierung sich das vorgenommen hat und in den wenigen Monaten der Amtszeit schon viel unternommen hat, das verdient Unterstützung und weitere Ermutigung und das möchte ich hier einmal öffentlich sagen. Sigurisht që qeveria e njeh këtë dhe bën përpjekje dhe rezultatet e saj janë të dukshme, prandaj unë dëshiroj që ta shpreh këtu mbështetjen tonë në këtë iniciativë dhe punë të saj. Wir wollen bei all diesen Aufgaben helfen, indem wir jetzt in den nächsten Wochen präzise ausloten, wo eine
deutsch-französische gemeinsame Partnerschaft bei diesen drei Themen wichtig ist. Und das wollen wir komplementär zu den Aktivitäten der Europäischen Union tun und so schnell wie möglich. Sigurisht që në këto detyra që i kemi caktuar vetes, ne do të përpiqemi dhe do të ndihmojmë. Padyshim që në ditët e ardhshme do të punojmë për të precizuar pikat e bashkëpunimit bashkë me kolegët francezë në mënyrë që të arrijmë pastaj në mënyrë komplementare të mund të krijojmë dhe grupet e përbashkëta të punës. Ich möchte noch ein Wort sagen zur illegalen Migration und zu den Zahlen von Asylbewerbern in Deutschland. Dëshiroj të them dy fjalë edhe lidhur me emigrimin e paligjshëm dhe numrin e azilantëve në Gjermani. In den ersten vier Monaten dieses Jahres sind die Asylbewerberanträge aus Albanien doppelt so hoch wie im ganzen Jahr zuvor. Për shembull, në katër muajt e parë të këtij viti, kërkesat për azil që kanë bërë shqiptarët kanë qenë gati dy fishi atyre. Dafür gibt es keinen objektiven Grund. Im Gegenteil, die Anerkennungsgründe sind sehr wenige und nur in ganz wenigen Fällen wird Asyl gewährt, unter 2%. Sigurisht që këtu nuk ka ndonjë arsye objektive, bile do të thoshja nuk ka arsye për ta kërkuar këtë, dhe në gjitha rastet që shikohen kërkesat e azilantëve, besoj se numri atyre që mund të pranohen nuk mund të arrijë më shumë se 2%. Deswegen geht mein Aufruf an alle Bürgerinnen und Bürger von Albanien, diesen Weg gar nicht erst zu beschreiten. Er ist teuer, Illegale verdienen daran und es gibt keine Chance, in Deutschland bleiben zu können. Sigurisht me këtë rast dëshiroj të bëj një apel qytetarëve dhe qytetarëve shqiptar të mos ta ndjekin këtë rrugë, sepse kjo është një rrugë e vështirë, është ilegale dhe nuk ka asnjë shans për të qëndruar nëpërmjet kësaj rruge në Gjermani. Da, wo es Vorwürfe gibt, dass es Verstöße gegen die Menschenrechte gibt, hat uns unser Kollege gesagt, dass auch die Regierung von Albanien dagegen entschlossen vorgeht. Sigurisht që mund të ketë dhe akuza se gjoja po cënojnë të drejtat e njeriut, po ashtu si kurse e tha dhe kolegu im, dhe unë dëshiroj ta theksoj se këtu nuk bëhet fjalë më për cënimin e të drejtave të njeriut. Auch hier wollen wir Informationen austauschen und Experten miteinander ins Gespräch bringen, damit wir auch die illegalen Strukturen, die diese Menschen auch ausbeuten und nach Deutschland oder in andere europäischen Staaten holen, damit wir ihnen das Handwerk legen. Sigurisht që edhe në këtë fushë neve do të shkëmbejmë informacionet, do të bashkunojnë ekspertët tanë në mënyrë që të shikojnë rastet një për një dhe të gjejmë zgjidhjet më optimale. Von daher hoffe ich, dass der heutige Besuch von meinem Kollegen Bernard und mir bei der Regierung von Albanien ein neuer Beginn ist einer Zusammenarbeit im entschlossenen Kampf gegen Korruption, internationale Kriminalität und illegalen Menschenhandel auf dem Weg von Albanien in die Europäische Union. Prandaj, unë shpresoj dhe dëshiroj të theksoj se dhe vizita e sot me bashkë me kolegun tim francez Bernard këtu dhe me ministrin e brendshëm është një fillim i ri, një fillim i mbarë në bashkëpunimin ton, në atë bashkëpunim që do të çojë Shqipërinë në bashkimin evropian.